grumbull i madh i barit dhe kashtës i kriuar në mullar. Një imazh të tillë lëshojmë në hyrje të galerisë Ministrisë Kulturës në kryeqytet. Ky mullar vjen si pasqyrim i fotografive të Kosovës, të cilat i ka shkripur artistja që nga vitet 80 e deri më sot. Ekspoziti kam planifiku para një vjet, edhe është një dy pjesë, është një skulptor instalim në filim, edhe pastaj është një film që riadhon me gjithë fotografi nga arkivin tim. Edhe është interesant, është diçka që duhet me pa dhe me mëndu vetë çka po kujton. Dhe me thonë, unë po lutë shikus me ardhë në galeri ministrisë, edhe me pa vetë, me sytë vetë artin tim. E kam dashë me bod një diçka si dhurat për njerës me pa ekspozite dhe me pa diçka interesant që ka vlerë emocionalisht. Kjo ekspozit është për emocion shumë i fort. Takimi me Kosovën vite më parë luajti një rol të rëndësishëm në formimin e Lala Meredith Vulla si artiste. Që nuk dija që e kisha dit është ekspozita cila përmes 200 fotografive të krijuara në video shprej një memorie kolektive. Filmin kam bi 200 fotografi nga arkivin tim që kam bo nga vizitat të Kosovës të Shqipëri prej viti 1987 deri më sot, dhe më thonë ma shumë si 30 vjet e fotografisë. Unë dhe Lala njifemi prej shumë vitesh. Madje do toja që njohuria ime për skenën e artit në Kosovë lidhet me Lalën, se është Lala ajo që më ka si tush prezentu me skenën e artit në Kosovë. Dhe në këtë mënyrë bashkëbisedimi ishte shumë i rëndësishëm, për arsye se duke qenë se Lala është një artiste e njohur, puna e saj është ekspozuar shpesh në forma të ndryshme, në formën e serive caktuara që ka bërë. Por bashkëbisedimi ynë ishte për të gjetur një mënyrë se si mund të ekspozojmë botën që Lala ka krijuar. Pra arkivin e madh fotografive të saj, për t'i dhënë mundësinë vizitorëve që të ndërmarrin një udhtim që ngjan udhtimeve që Lala ka bërë kur ka bërë gjithë këto fotografi. Udhëtare pa lodhur, kështu mund t'a quajmë artistën Lala, e cila takoi shumë kultura shqiptare për më shumë se 40 vite. Lala ja ka nisë me fotografu dikur në vitet e 88-a, unë jam 83, do më thonë që i bjen, unë më konë dikur shumë i vogël, 56 vjeqë. Edhe Lala vike për para prej Londres, prej Anglisë, me nej aparat. Edhe për që aty i të adia kum nisë mi pa, Lala që fotografe. Masen e fillu në pajtimi i gjaqeve, Lala e nisi me dalë në për pajtimi të gjaqeve, fotografit që i kini pa ma herët, ose të pajtimi të gjaqeve. Janë ato që unë më konë shumë i vogël atë. Edhe Lala prej aty i të ka përcel jetën në Kosovë gati për 20 vjetë. Ekspozita që nuk dija që i kësha dit nga Lala Meredith Vulla, do të qëndrej hapur deri më 6 maj në Galerinë e Ministrisë Kulturës.